ndahet nga jeta Mandela i kombit shqiptar. Lamtumira Demdemaçi. Pas ditën e sotme ka ndruar jetë në moshën 82 vjeçare veprimtari shquar Adem Demaçi. Lajmi për vdekjen e tij e ka dhënë nënkryetari i Kuvendit të Kosovës, Xhavit Haliti. Ka ndruar jetë mësuesi jon, njeriu që i dha 28 vjet jetës së tij në për kazamatet serbe. Ai ka ndruar jetë, por vepra e tij do të lartësohet e do të kujtohet për sa të ketë jetë, ka thënë Haliti, që po kryesonte seancën në të cilën po diskutohej për dialogun me Serbin. Pasi ka ftuar deputetët për një minutë heshtje, seanca është ndërprerë për të vazhduar nesër. Demaçi ka vuajtur 28 vite burg në kohën e ish Jugosllavisë. Ai është laureat i çmimit Saharov. Demaçi ishte gazetar dhe shkrimtar, politikan dhe aktivist për të drejtat e njeriut. Ai u lind në vitin 1935 dhe u rit në rrethana teje të varfra, tipike për shqiptarët asaj kohe. Më 19/11/1958 në Prishtinë, në emër të popullit, Adem Demaçi u arrestua nga qeveria autoritare e Josip Broz Tito. Dhe pas disa muajsh në hetuesi, u nxor para gjyqit të qarkut nën akuzën se ka bërë delikt politik, i inkriminuar si propagandë armiqësore. Mirë po, përpara gjyqit Adem Demaçi nuk mori rrugën e mbrojtjes, por kaloi në sulm frontal kundër regjimit, duke numëruar të gjitha të zezat që kishte pësuar dhe po pësonte populli shqiptar nga pushtuesit serb. Dhe doli me kërkesën që nëse duam të mos derdhet gjaku dhe të ruhet paqja, Kosova duhet urgjentisht të shkëputet nga pushtimi jugosllav dhe të bashkohet me nënën e vet, Shqipërinë. Ai u burgos përsëri nga viti 1964 deri në vitin 1974 dhe nga viti 1975 deri në vitin 1990, kur ai u lirua nga burgu